Qarkullimi i automjeteve në unazën perëndimore të Shkodrës po bëhet çdo ditë më i vështirë për shkak të dëmtimit të posetave. Një pjesë e konsiderueshme e tyre përgjatë gjithë segmentit të kësaj unaze janë shembur dhe ndaj shkaktojnë dëmtime të automjeteve. Drejtuesit e mjeteve kanë pothuajse të pamundur të shmangin pasi poseta ndodhen në të dy kursit e rrugës dhe në mes të saj. Kronikat e televizioneve lokale për këtë situatë kanë qenë të shpeshta, por Bashkia e Shkodër ende nuk ka ndërhyrë, ndërsa gjendja vijon të përkeqësohet. Në këtë kushte dëmtimi i automjeteve është i pashmangshëm ndërsa rreziku për aksidente mbetet i lartë. Kjo rrugë me gjatësi mbi 3 kilometra deri tek rreth rrotullimi në Rus, për vitesh është lënë në degradim total. Posetat e shëmbura janë kthyer në kurthe për drejtuesit e mjeteve, ndërsa mungesa e mirëmbajtjes baze ka çuar situatën në një pikë kritike. Rruga që dikur ishte një projekt normal urban për Shkodrën tashmë është përkeqësuar aq shumë sa riparimet e thjeshta mund të mos sjellin efekt, duke bërë të domosdoshëm një projekt tërësor nga para. Premtime shumë vjeçare të Bashkisë Shkodër për një rikonstruksion të plotë që do të përfshin transetën, trotuarin, ndriçimin, gjelbërimin dhe infrastrukturën në tokë nuk kanë munguar deri tani, por nuk është ndërmarrë asnjë hap konkret. Ndërtuar rreth 15 vite më parë, qarkullimi në këtë unazë, sidomos gjatë stinës së dimrit me rreshet, e rëndon maksimalisht.